أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا للظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. تداشر ذندروار وزت بنشمك الجميع. Sot me 21 sefer 1444, 17 shtator 2022, vazhdojmë me hadithin 601 me radhë që nga fillimi i librit, hadithi i 5 në këtë kapitull, kapitulli që flet për izolimin dhe largimin për njerëzve në kohë të sprovave. Thot Imam Nevevi rahimullahu ta'ala, wa an Ebi Hurajra radhiyallahu anhu عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال من خير معاش الناس لهم رجل ممسك عنان فرسه في سبيل الله يطير على متنه كلما سمع هيعة أو فزعة طار عليه يبتغي القتل أو الموت مذانة أو رجل في غنيمة في رأس شعفة من هذه الشعف أو بطن واد من هذه الأودية يقيم الصلاة ويؤتي الزكاة ويعبد ربه حتى يأتيه اليقين ليس من الناس إلا في خير. رواه مسلم. حديث فوندت نكت كابيتول السيد إمام نبوي رحمه الله تعالى për me treguë dy llojet e njerëzve që kanë jetesë më të mirë në aspektin fetar. Thot Ebu Hurajra radhiyallahu anhu, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, njerëzit me jetesë më të mirë janë dy kategori. Kategoria e parë, njeriu i cili e man për litari, për kërpeshi, atin e tij në rrugë të Zotit, në xhihad. Edhe çdo herë që ndëgjon thirrjen për xhihad, ai fluturon me atin e tij e lyp vdekjen, e lyp shahidllëkun. Kjo është njeriu i parë. I dyti, njeriu që merr një copë të vogël dhënve, edhe shkon edhe i lyp rafshnartat, apo kullosat, apo luginat, edhe aty e fal namazin, e jep zekatin, dhe adhuron Zotin e vetë deri sa t'i vëmë vdekja, edhe nuk i ban shërë njerëzve, e asë nuk përjeton shërë për njerëzve. Këtë hadith e transporton Imam Muslimi në Sahihun e tij. Shifne dy lloj njerëzish që nuk janë mashtru me dynja, dhe nuk u kalon dynjaja për shtypje. I pari është i gatshëm krejt me pasuri, po edhe jetën e ti me dhonë, vetëm se vetëm me triumfu e vërteta, fjale Zotit. Nuk e mendon dy herë këtë punë. Bilma qatë e fretë, ti vjere lajmi, ku ka mundësi ai me shku, me kontribu me vetën e ti dhe pasurin e ti për të ndihmua dë vërteta. Është i gatshëm me nëzise pretë, me dhonë jetën në rrugët Zotit. Sa largë jemi na prej kësaj kategorie, neve na ka hinë dynjaja deri në hunë, mrena. Në më dhënë asë që në shkonë menja dhe njëherë, me dhënë jetën për Allahun subhanahu wa taala, për dinin e ti. Pse? Se dynjaja është mashtruse. Dynjaja, dhe me dhënë, si kurse reumatizmi, kur ti jenë trup, se din kë i kia ma, ka mos dhemë, që është edhe dynjaja. Të rasën, në kësi. E dikush mendon se është i mbrojtën për këti mashtrimit, a vetë se ajo është u mashtru gjithë ditën. Nuk i shkon menja, bilëm asë një herë. Vetës bënja për ashtu e pyten, ti për me marrë vesh, atë ka shku menja, mbrenda këse i kohën dhe një herë, ti me qeni i gatshëm me dhonë jetën tonë për Allahun subhanu tala. Jo pasurin, jetën tonë. Neve kena problem me 5 euro dhe 10 euro me dhonë për Allah.
e menon dy herë, tre herë. Pse se menon gjatë, i kemi bo shpijen, ki borgjet, ki gjalli me martu e ki... Ketë i menon, aty nuk e tonë se nesë mund është me vdek, ketë me metë pa i bo. As gjalli se të pa martu, as fëmija se të pa shkollë, as... Si esin se ndër, ketë dy një ka mu regullu, ama te, ku kime shku. Te. Te ku kime shku. E ky e shembulli i muslimanit i cili është i gatshëm me friu çdo gjë për i Zotit. Dhe shembulli i dytë i cili s'ka mriket një vera më barëm, nuk lejon që dynjaja me ngrejt të poshtë. Luftën me dynjan të e braktisat, e merë një copë, andaj gunejme, është përmen në demonitiv, në njërë për gdhejtës, një copë dëvogër dhenve. Ja, asë shumë dhenë, sepse edhe mi pasti një mi copa dhe në, dy mi copa dhe në shumë janë. Jeti zengin i madhe, ama do copa dhe në pak. Që shkojsh dikon në për male, edhe mundohesh fitosh kënaqësi në Allah. E fal namazin, jep zekatin sepse ki dhen, edhe bën ibadet Rabbul Alaminin, deri sa të vjen vdekja. Edhe jenë hajrë, asë nuk i banë dam dikujt, e asë që lejon dikush me të botë dam ty. Imam Nevevju, rahimullahu ta'ala, e soli këtë hadith në fund të ti kapitullit, si kurse po do me në thonë neve, mua edhe tije, o musliman, ja bën gjihad, e gjihadin kur themi na, e kam parasysh këtë format e gjihadit. Prej formave më të mëdha të gjihadit sot është thirrja e islamit ta veti. Me i thirr njerëzit në islam. Normalisht na vetvete fillimisht, na muslimanët e udhëzojmë po kena problem me shumë vepra të islamit. Njëri tjetrin më thirr, hajde. Hajde ndreçu. Hajde korrigjohu, hajde përmirësohu. Hajde burnizohu, bo burr më i madh. Se po na mungon shumë kapacitet, shumë karaktere të muslimanit vërtet. Po na mungojnë fjala, burnia, sinceriteti, gatishmëria për sakrificën, Allah po duhet me lut një tjetën, hajde bënë një të mirë, hajde jepe një sen. S'po shkon kjo me gatishmëri për aproke, s'po jemi automatik në punë të mirë, apo duhet me na shtyj ose me na ngrej. Vec nuk me kina atë forë. Edhe, nëse s'je ki, atër s'paku, mos lejo dynjoja me të mashtru, largohu prej saj jeto një jetë ku fiton kënaqësinë Allahut subhanahu wa taala. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me këtë hadith tregon llojet e jetesave. Këtë na jetëm jetë, dikush 50 vjet, dikush 60, dikush 70, dikush 80. Dikush me parë, dikush i varfën, dikush me pushtet, dikush pa pushtet, dikush me famë, dikush pa famë. Dikush me shnet, dikush pa shnet. Ama asë një nuk është karakteristik e jetës mirë. Jetë e mirë është atëherë kur une edhe ti, që këtë zemër që i kena në gjokësin tonë, është e mbushur me iman edhe është e gatshme e vendosë që krejtë që në ka dhënë Allahu me dhënë për Allah. Krejtë. Pa e mendu dy herë këtë. Edhe rrim të përgatitun jo me më thirë sabat dalë gjami, asë dalë gjami. Për i përgatitun që kur të nise kafir, firë si i gjihadit, une jam i gatshëm me krejt që ka kam për me dalë në mejdan, betejes edhe me dhonë jetën. Për Allahun subhanahu wa taala. Na të netë me vlaznit për ditë, e shojmë se si na mashtron shejtani, edhe si na ikin prej mendjes këto domethënie të mëdha të islamit. Këtë na i kemi një para 10 vjetëve, para 15 vjetëve, para 20 vjetëve. I kemi një këto më apjete. A më tash kena njës me i lonë mazdore, pëse se tash kena plane strategjike, në thojza, afatgjate, në thojza, të biznesi, dhe në me bë pare, dhe vla, dhe në me uknaq. Dhe në me bë pare. Haron se jetë kime vdekë. Kime vdekë. Edhe pyetja për ashtu me çka kemi shku te Allah. Atë parë që të mbledh kemë marr apo kemë lënë. A ibadeti që jet me ty ku e ki? Çka kemë marr me vete?
Edhe e shef se shejtani veç më ka punua dhe ka arrit shumë sukses që neve me nalon definitivisht shumë poshtë. Që më neve nuk në shkon, a thot për jamësëm, jeta ma e mirë është jeta e këti njeriut. Që do të jetë e me dhe jetja nuk është e mirë. Nëse na nuk i kemi këto bindje në mërëndën vetës tonë. Këto gatishmëri që me dhonë kretë që ka kemi për me fitu kënaqësinë Allahu subhanahu wa ta'ala. Pastaj, kjo jetë ka dobi për ne atëherë ku ne jemi të këtilë. Për ndryshe, çdo ditë që jeton ti tepër këtë dynjë largë Zotit, veç bëhon dëmi më i madh për ty, për kësaj dynjoje, për kësaj jetese. Sa më shumë që ti e shfrytëzon jetën në vepra të mira, aq më mirë bëhet jeta e dynjës për ty. Ama nëse të zgjatet ymri edhe të shtohen punë të këqija, atëherë bëhet ajo jeta më e keqe. Andaj tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, khairukum men tala umru wa hasun amalu, ma i mirë për jush është ai që jeton gjatë me punë të mira. Edhe kundërta, ma i keqi për jush është ai që jeton gjatë me punë të këqija. Do të shikoni tash, nëse këtë na kena qef me tu gjatë. Ama jetë gjatësia jonë është e dobishme atëherë kur është e moshtë me vepra të mira. E pa dyshim njëra për elementeve bazë është gatishmëria jonë për dhon të gjithë atë që ne ka dhon Allahu për Allahu. Gatë shmëri që ti ki nevoj për herë me testu vetë vetën. Mësë me do, më thonë, unë jam gati. Unë jam gati, ki marrë ti një par gumat dimnit, para 10 vjetëve dhe iman ti në depo, dhe jam gati. Edhe erë dimni fort, ta mam jetë nëve gumat, ku shqove dhe gumat janë hangrë, se 10 vjetë i ka skadua afati. Se gumat ka në afat 2 vjetë. Mi përdo, 3 vjetë, hajtë dhe qenë, 4, si të i bojë ma shumë, atë për mrejna fillojnë më hongër. Të i nëve gumët kejri dimit, dole nudhë ato të lanë nudhë. Edhe njetet e tuja të vjetra, që ke bo para 20 vjetë, e ke bo njetin të je i gatshëm, nëse të retë diko është me dhonë diqka, me se ke bu diqka, kime qenë qaj që kime doli pari, kur deshte me dalë, së mojnë kontë. Zemras nuk një mund të i me shkuatë. Hajtë se ka kushka, hajtë. Sahabet devotshëm sinqert, i sprovoj Allahu me këtë sprov. Në betejnë e të bukut. Hajtë se këtë bënë edhe pak gati, edhe pak, edhe ato unë nisën, në shku, në mritën, këtë e këtë pak, edhe pak. Sahabe, e unë edhe ti, nëse si flasin vazhdimisht nefsit tonë, nëse nuk e testojnë vazhdimisht nefsin tonë, vazhdimisht, duhet me konë nga të shmëri të plot, mobilizim të plot, si kurse që thua të thot njësi të rezerve të ushtris, nuk onë nga të shmëri të plot, momenti që bo gjendje jashtëzakonshme, a i me qeni përgatitur. Jo mi vërë 150 kilo, mëse mësë mujtë me lëviz kom të veta. Shë shvahen i kukosh. Andaj fizikisht me konë i përgatitur, psikisht i përgatitur, materialisht i përgatitur, teknikisht i përgatitur, i updatu me informatat e reja, me zhvillimet e reja, teknologjin e reja, kjo është i përgatitur. Ama ti, pisi ki marë teshat e njësitit, dhe më thonë rezervë të ushtris, si ki prejk, as si ki qelë, heqat janë kalb, janë myk, e të ashtë të rasin, kër të qelë është i ka hangër mini, këta të cendë që ke pasin për dromatis. Ku shkon? Ku shkon? Ne ka hangër mini imanin, vullnetin, sakrificën, dëshirën për gjihad. Zgutën asë me përmenë, ma. Se tutë është se helbet në ku me ditë që ka me ndodhë. Haron se lidhja jote është me Allahun. Dhe varësia jote është pe Allahut. Dhe se ka me ndodhë me ty dhe rëthteje vetëm ajo që ka caktu Allahu, asë gjë tjetër. E këtë elemente shumë të mëdhaja që fatkesi shpeshere në humbir prej mendjes tonë, prej hapsirës, asë mua beti bilim si bëhant. Na kur folim ka ne për do pun të leta, do dhazni ka pak i dhënohëm, se shumë për ne i përmendi. E për përmendi se nëse edhe nuk i përmendim, leqi si mi të i bëhant, për nëse nuk i përmendim, më puhupon krejta të pun të mira. Tha, mumë sikun bi anani ferësi, i kapt për litarin
do thot të atit ti, që nga të shmëri, se shën kërpeshen e kalit, heq për dore, pse pret, veç të tirit, dare. Parashtot pyetja, unë vetë vetës e parashtoj, a e ke mendu dhe njërë të këtë situatë, që nëse tret e zoni i gjihadit, a je i gatshëm? Ske nevoj me thonë përgjigje kërkuj, se letë është me thonë po, po na e kina po, e kina po që këtu në Shkup, me rrethin tonë, kër është thirë e zoni i gjihadit, e nësë keqë ata që thëshen po, në fundë që ishin kërkuj, se letë është me thonë po, me fjallë. Poja dhe me konë, në zemër mrena, fillim është. E këtë është mrena, pastaj, ajo poja është po, ama lafe, ma bete, lafe qajtoresh, ma bete kafesh, ma betesh internetesh, ato janë ma betes që nuk dhezin, kur të dhezet, që s'kanë ku një farvlere. E kemi po, i dimi njerëzit që flasin shumë, edhe njerëzit që punen shumë, i njofin mirë, për jetës. Edhe andaj, kemi nevoj na, këto porosit për nga meri, sallahu aleyhi vesellem, vazhdimisht, me mësu vetë vetën me to. Shikot, gjdo fjalë që është përdorë këtë hadith dhe ka kuptimet, e ka kap atin e ti për litari. Dhe thot, a i ka dominancë në të gjitha mjetet përgatitore për pjesëmarrjen në gjatë. Është nga të shmërit plot, 24 orë. Kur dush dhe rëtin, dytë natës, 3, 3, 4, 4. E ta shkushot, sa baj ka omalet, kur dush dhe se do vlazni që thiri ti badjavën, 3, 2, mësë i thiri se ato sa ka rahun me flete. 4, 5, mësë i thiri se nësë është gjumin më të mirë. 7, 8, mësë gabën me thiri se është, ka njësë me po andra. Kur me thiri, mas 10 dhe thiri. Mas 10 dhe. Në mund, më rakë gjumi. Natën muhabet, para sa baj gjumë, deri para dreke gjumë. Edhe një shëqëri që kështu e ka lënë jetën, kur një farë hajri s'ka për ti. As dunjo, as ahiret. As dunjo s'o fitën që shtëne. Gjithë natën muhabet, para sa baj gjumë, deri para dreke gjumë, khasire dunja vel ahire. E humbë edhe dunjo në ahire, s'ka hajri për ti. E kjo i ka, do më thonë, gatishmërit plot dhe dominancë plot. Kalin, të më dhënë, kali është simbolik, sot përshemë nuk luftohet me kali. Ama krejtë që ka duhet për të fitu betejen të ande, dush me konë i përgatitur me to. O, oh, gjashka e të forti. Unës, asë më shkon menja, po, më shkon menja të bëjë dhe një katë, më shkon menja të bëjë ndyqon, po, më shkon menja të ashtoj kapitalin, qefet, nësi kam bo asë një pushim të ashtë një, nësi kam bo një të ashtë të bëjë di pushime. Po, këto i kanë planifikumë, ama këtë me dhonë, se më ka shkon menja, bilim, asë andër se kom po. Normal, se dë njoja të më ashtronë shëjtoni që atë punë e ka. Jatiru, është përdojrë të fjalla fluturon, që ka fluturon me atin e ti. Atin s'fluturon, e s'përtoke. Ama atë shumë, atë shpejt i përgjigje të thirrjes së gjihadit, thu të ishe me fluturim më të shku. Se me ndonë këtë punë dy herë, be. Heq. Sikur se rinia jonë tash që fluturon për në Evropë, se me ndonë dy herë, të paret, të dynjoja. Nuk ka i ri që shkon të shkolla, të universiteti. Që shkon menja, bilë, së intereson e epon. Ama të paret, po. Ketë mendje të parja. Êshtë bo njeri dhe mund dy një pare, qef. Sot e ki problem ti mi fol njerëzve, se nëse thu e ka darë se sështë kjo që të bo mirë. Ti ki me vujtë, personalisht, ti ke me vujt familjarisht, nuk besojnë njerëzit më dëvërtetave fetare, po as dëvërtetave shkencore. Edhe ka marë shtrem dynjoja, po ma e keqë është edhe na muslimant fetart bashkë me to. Të menu me jetu 1000 vjetë. Edhe normalisht njerimi është i madhë. Ky
ki buri, ki muslimoni, kejta të kajtë si ka fret, thiren që të fituroje me atin e ti, edhe ti përgjigjet shpejt e shpejt thirjes, edhe tjet aty, aty për aty, më njëherë, ti përgjigjet. Nuk ka aktivitet vullnetar, humanitar, dhe më thonë, të davetit që bënd, edhe i kije gjematin, i thua për shemë në ora 12 është fillim aktivitetit, në 12 mi pas këtë aty. Qëtu në kalu me gjenë javë, në keshim aktivitet, 13 e 20 shumë. A ka nërë 10% para 13-ës, orës 13-ës ka nërë. Shumë i ca, dërmu që ka nërë mas orës 13 e 20. Se kemi natë që këtë gati shmëri. Si mi të pritë na me padurim, që kemë seminar. Po na seminarin e kena, bile kena pasë, dhe janë do vi, edhe mas në zvjen. Se ka shumë me rëndësi, as lafin, as punën. Se ka shumë me rëndësi. As kur thuje vi edhe vi, po as si vi. Nuk e ka, si të mëri, kur të mëri, vi, s'ka gajë. Nuk kemi na kësilloj gati shmërije, discipline. Edhepse namazin eve në emson këtë punë, se s'ka ti, kur të shmë ardhë më falë. E zoni thirë të shmë konë gjami. Ama, për sërineve në jetën tonë, qka të do bëjmë që i bëjmë organizim, duhet me pritë. Filonin, fistekin, pritë. Ska pa pritë. Në shkajta të pritë, se kemi na këtë tërbije që duhet me pasje më shlimat. Azër i hypën bi shalën e kalit. Të të shmi totale. Shkon edhe e lip vdekjen, trimni, heroizm, se me ndonë dyhera këtë punë, se e dinaj, e din se nuk vdes pëse shkon luft, nuk vdes pëse goditet me plomb, nuk vdes, e des ku të shkon Rabbul Alamin. Se mund është tje 10 pluma me të ardhë edhe mës me dek. Trup, me të godit. Edhe mës me dek. Pëse se ke qëtë me dek. Kemi raste plot me emën, me emën, mundem i përmenë. Këtë luftë në konë, asë një plumë se ka hongër. Ose asë luftë, a dhe të pluma i ka hongër. Pse shkon luftë nuk vdes, pse shkon luftë nuk vritesh, pse shkon luftë nuk plagosh, nuk do me thonë. Ty mund është me qenë, me ikë pi luftë edhe me trokë. Një shembul edhe me këtë për e përëndoj sot, se këne me shkue me esë në përbjeshkë. Luftën e Bosnës, një familje, ikin prej Bosnë, vinë një Jordani. Këtë familja dëvram luftë, veç një djallë edhe një vajtë, një vlajë, një motër shpëtu. Vinë, jetojnë me një banesë në Amman të Jordanisë, edhe aty afër ndodhë një darsëm. Edhe duke gjytë me armë darsëm, vjen një plumë, atë djallin e mytë. Aty e në Amman. A i ka ikë për luftës, këtë familje u ka vra, këta këtë gëzumë pëse kanë shpëtu, vlajë, motër, vinë një Jordanë, sa më lartë luftës me 4.000 km lartë, plumi e rokë atje, Jordan. Shki ku e ikti për vdekjes. E nëse ki qëtë me plumë me vdekje. Ama, ku me gjithë këtë iman, ku me gjithë këtë jekin, ku me gjithë këtë bindje, ku me gjithë këtë... E andaj u thëmë vazive, rini hazër gjamis, rini hazër derseve, rini hazër dhikrit, rini hazër ibadeteve, se veç ibadetet të ushqen imanin. Si të rishtin veç pazar, si të rishtin veç qefet të bo, veç me shok më abet, ha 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 ji, lartë derseve, lartë me gjiseve të ibadetit, ka me të dopsu imani. E kur ki me deshti me kalzu imanin tanë, ka në shtu kontë. Ki me metë sulakë. Lafet i ki pasë shumë të loja, ama kur është dash me kalzu punën, ki me ra. Pse se si e kujdes për mërënsin tonë. Ky njeri e li vdekën, kur ti e li, e kush e li vdekën, nuk i vjen. Ai që ik pi vdekës ati, i vjen ku ai nuk e pret. Edhe njeri u tjetër është ai cili e shef se kjo dunjo s'ka, çka ja vlen më shumë me të, largohet e lip i badetin edhe normalisht e jeton jetën duke tentu me fitu kënaqësinë Allahu subhanahu wa taala. Kjo është fillimi i sqarimit të këti hadithit, vazhdojnë mësimet dhe porosit, insha Allah, të andesë në ashëm, duke lutë Allah në të nevjetit të veshme dhe veprat mirët, në epsin qëtë në fjarë dhe vepra, dhe ashtu, si kurse
na ka tubuar në këtë xhami për mësuar këto hadithe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Allahu na bashkof me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe të firdos wallahu taala alam. Sallallahu ala Muhammedin wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.